پشتت این چطور شپیگه تیره؟ چطور این تیره چطور این هم موشم این روک؟ باشی یه بکتر شده؟ یه دیچه بارانی هشید چی سای روکی بین ترانسپورت یه روک شونه دیه؟ سای روک بار بتانی ها روی کانالت این چط شپیگه دیاد فورت rruga cila transportirin shirun pocha monsi sad me azizon me shkodrov chiskina monsi sad do ne prikvatir Un dû, sur le côté chat. Sur le dû, ça change. Dessus, monsieur. Olha, meu amor, diz que abre-se umas peças para tá. Unë? A qëllë? U e lirë? A bo unë të cigara? Musë. Ja, njëra të rritë. Kafe. U e lirë? I lirë? A bo unë të cigara? A bo unë të cigara? Mundë të seshë që dhe shumë që s'ko kur gjonë, atër unë e kam vedoj, i dalë për para, ka jo, dhe ishke zhakë. Kështë të jo një bu me mrena, ale... Hajde shkohë i Brishtinës preti këtrimat edhe mjasharë që të është
Ka keni gotin?